Në përkrahje të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, nesër organizohet festivali i fëmijë të vallëzojnë Prizreni 2019. Edicioni i dytë, pra me 30 qershor në kalanë e Prizrenit, me fillim në orën 19:00. Po, me përkrahjen e Ministrisë së Kulturës që ishin në muajin janar, kemi filluar me përgatitjet, kemi filluar me shpërndarjen e thirrje për aplikim të festival, më pas ta kemi vodhe me përzgjedhjen e grupeve që do të marrin pjesë. Këto mujtë e fundit kanë qenë pjesë teknike që është dashtë më marrë, me pjesën e marketingut, sigurimin e hapsinave ku fëmijët kanë me performu, do më gjithë shka deri tani ka shku në regull edhe jemi në përfundim të thuj se gjitha përgatitjeve për mbarbajtjen e festivalit që si do të marrë nesër të ke fillu për orës 5. Në këtë festival dhe marrin pjesë gjithë që i 4 shtete, dhe më thonë të tjetë një grup që të përpërësën shtetin e Molit Zi, një grup tjetër të përpërësën shtetin e Shqipëris, dhe një grup tjetër të tjetë nga shtetin i Maqedonisë, gjithashtu të tjetë edhe grupe pak më shumë nga Kosova, po nga komuniteti shqiptarë, prizreni Turk dhe Bosniak, gjithashtu të tjetë një nga rajoni Opojës, Ferizojit, pak a shumë imi mundu me përmbledhë që se cili grup me dhonë dishka të veçantë me ato që ka me përfatsu. Qëllimi i organizimit të festivalit është edhe kur kemi fillu vitin e kalun, është kon ideja që Prizreni realisht e donë vallën. Prizreni është ai që e kultivon vallën dhe qytetarët e Prizrenit e janë të mishrun me kulturën e me artin. Ideja ka qenë me fillu festivalin me fëmi, të ju dhomë një mundësi që grupeve, qëta të grupeve nga rajonit që punojnë, mirë me aktivitetin e kulturore të valleve të fëmive, këmi o dhoni mundësi që përmes artit, përmes kulturës, me adhon një mundësi me njoftë Prizrenin ma shumë edhe me shprej gjithat punë që e bojnë. Për ma shumë, për ma interesant, këtë vit në e kemi vendos tjetë edhe Garus, ku juria profesionale do t'i ndoj 3 qmime dhe qmimi tjetën do t'a ndoj publiku. Para publikut, Prizrenas dhe dëshamirve të vallës folklorike do të paraqiten pjesëmarrës nga Kosova, gjithsesi nga Prizreni, Maqedonia, Shqipëria dhe Malizi. Jemi munduar që të marrim të gjithë nga pak, kështu njofton Gzim Septullaj, organizator i këtij festivali. Ai tha se nesër në Kala do të ketë hapësirë për të gjithë të interesurit. Ditën e kaluar ne kemi pasur idenë e lidhjes, e kemi bërë bashkë gjitha grupet, edhe kemi marrë në sheshin e lidhjes Prizrenit. Këtë vit ka lindur ideja mes organizatorëve miqve që festivalin me majt në Kala. Ideja Kalos është për shkak që Kalon dëmi me përvumu sa ma shumë, një pikëspari si Prizrenas edhe si grupe kulturore që mom, pastaj është një vendi që në ofronë Kaloja, në nartë është, thëmë, qëtë fantastik për me mojtë me aktivitetin e festivalit, është pak largë, po me gjitha duhet me bo një sakrificë për me po diçka të bukur. Edhe një kosisht që grupet nga shtetet tjera ta kenë rostin të shuin nga Kalon nga ofër. Gjithsej do t'jenë non grupe, do t'fillon me shoqënin kulturatistik Agimi, cila do t'jetë jashtë gorës, se është grupi një koqirë, ndërsa 8 grupe tjera do t'jenë nga 4 shtetet që i përmenda. Do t'jetë vetëm e vole, por në mesin e këtyne grupeve do t'ketë vole artistike, jo burimore. Do mëno do t'jetë vole ka Tirana, vole motive Kosovës, e kështu me radhë. Duke të reguar se me përkraje që në janar nga Ministria Kulturës kanë filluar përgatitjet për këtë festival dhe deremi tani gjithë shka ka shkuar si pas regullit. Kjo ideja këti kur ka fillu vjetë ka qenë kjo pra tjetë tradicional, vitin e kalure kemi bërë me forca tona, këtë vit Ministria në ka qenë ndru zbashku edhe me donator tjerë, festivalet pa dushim që do të kthejet në tradicional dhe ka fillu qysh këtë vit ma tjetë tradicional, që këtë grupe ma shumë dhe në shpresojmë që me rritin e festivalet kemi edhe grupe nga Evropa edhe kontinente tjera. Festivalit do të fillojnë në ora 4:30 në mbasdite, ku gjitha grupët do të mblidhen për para objektit që është një kulturatistika Agimi. Në ora 5 do të fillojnë defileja e valtarëve gjithë grupeve, non grupeve pjesëmarrëse, ku do të bëjnë një gjiro nga rreth qytetit Shatërvanit për me prezentu veshjen edhe për me bërë një paralajmërim tjetër për qytetarët. Po pastaj do të gjitemi lart në Kala, do të jeni pa uz, nga ora 7 do të fillojë edhe festivali i cili besoj që do të zgjatë kur dikon ka ora 8:30 e mbrëmjes. Më pastaj do të zbresim poshtë, do të jetë dorë ka përbashkët të gjithë pjesëmarrësit. Falënderimet, mirënjohjet dhe çmimet.
Gëzim Sërtolle, organizatorëve tonë të gjithë ata që 30 qershorit të jetë ditë e fëmijëve dhe të bëhet tashmë festival tradicional.